Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një bisedë me kryetaren e Partisë Konservatore Britanike të kryeministit Johnson, Amanda Milling, dhe këshilltarin e Bordit Drejtësisë në Britani, Daniel John Hahn. Basha tha se Partia Demokratike ka filluar një fushatë e cila përqendrohet në problemet e shumta që ka sot vendi pas 8 viteve keqëverisje dhe ngjecin e vendum ro. Pas 8 viteve të qeverisë socialiste, që ka premtuar shumë por nuk ka bërë asgjë dhe ka lënë vendin në vend numëro në çdo fush, sot të gjithë kërkojnë ndryshim. Dhe kjo është bërë motoja jonë. Nevoja për ndryshim, bashkimi për ndryshim, për mes të cilës ne do të jemi në gjendje të garantojmë rritje ekonomike, prosperitet dhe të ecim të sigurt drejt antarësimit në BE. Pra nga ky këndvështrim, ajo që ne po bëjmë është të përpiqemi të rikthejmë shpresën dhe besimin e shqiptarëve te potenciali i jashtëzakonshëm i vendit tonë, të cilin Lordi Hanon e ka vizituar. Por që ne shpresojmë që së shpejti të jemi në gjendje të ju mirëpresim sërish. Ju po përballeni në Britaninë e Madhe me numrin më të madh të shqiptarëve që emigrojnë në Mbretërinë e Bashkuar në 8 vitet e fundit. Dhe e njëjta gjë po ndodh me shqiptarët që emigrojnë në Bashkimin Evropian dhe në SBA. Kemi humbur gjatë 8 viteve të fundit rreth gjysmë milioni bashkëqytetarë në një vend me 3 milion. Kjo është absolutisht katastrofë. Për këtë, ne kemi përgatitur një plan të detajuar me ekspertët më të mirë të vendit. Dhe me shumë dihmë nga ekspertët perëndimor, duke përfshirë ekspertët tuaj, nga Fondacioni Westminster për Demokraci. Në thelb të këtij plani është përmirësimi i klimës së biznesit. Taksa e sheshtë 9%, ulja e taksave për të gjithë njerëzit dhe bizneset, çka do të ndikojë në veçanti të ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, që janë shumica dërmuese ndërmarrjeve në Shqipëri. Ndërkohë në fjalën e sekretarja konservatore të kryeministit Johnson, Amanda Milling, shprehu gatishmërinë për bashkëpunim dhe i uroi kryetarit Basha fitor me 25 prill.